Përshëndetje nga Sofra Shqiptare. Sot shikues të Sofrës Shqiptare, me ju do ndoj recetën e veçantë të përgatitjes së spinaqit në tavë me një shije unike. Besoj se kam ju pëlqy receta kur ta shih një video në vazhdim. Filloj me përgatitjen e tavës. Gjithçka që na nevojiten për këtë tavë të shpejtë dhe të shëndetshme janë 500 gram me spinaq, të cilin e kam pastruar dhe lorë mirë dhe e kam coptu, gjithashtu mund që dhe ta lini ashtu të plot, mi pon e kam coptu, 500 gram me patate, të gjitha përbërësit i kam coptu më herët për arsye kohë, dhe patatet i kam coptu kështu në copë salë vogla, një qepë, cilin e kam coptu imët, kashkavall në qovë si u qëllon një shtëpi, 250 gram me kos, 3 vis dhe melmeza, biber dzi, hudhër të bluar, veget, krip dhe një pluhur për pjekje, gjithashtu na duhet dhe vaj. Filloj me përgatitje, në fillim marim një tenxhere dhe në të i hedhim patatet të coptuara, shtojmë ujë, tenxheres ja vendosi kapakun dhe lën një pjesë që të kalojë avullit dhe i zizjarën dhe në temperaturë mesatare patatët do i zi për 15 minuta. Patatët janë zier mjaftushëm, atëher i largojmë nga zjarën dhe ja kullojmë ujin. Patatët e kulluara i hedhim në një tepsi të lyer me vaj, tepsi është numër 28, i përhapim kështu dhe i lojmë pak që të ftohet gjeri sa ta përgojmë spinaqin dhe qepën. Pasi kemi bërë zirjen e patatëve, atëherë morim një tigan dhe hedhim qepën, shtojmë vaj, vaj shtojmë dikun 50-60 ml, mund të shtoni dhe vaj ulliri, por mua më pëlqen më shumë vaj lule diellove dhe zakonisht e përdori këtë, dhe i zizjarrin dhe në temperaturë mesatare i fërgoj qepët, kështu duke i përzier vazhdimisht gjerisa qepët e mori një ngjyrë kafe të hapur. Qepët janë fërguar mjaftueshëm, atëherë fillojmë që ta shtojmë spinaqin, e shtojmë kështu nga pak. Nuk na nevojitet shumë kohë për përgjimin e spinaqit, vetëm se sa të filloj që të butët dhe do jetë një apërshëm. Shtojmë pjesën pjesër e përgojmë pak, shtojmë një pjesë, pra duhet jetë një tigan pak më i madhë, sepse volumi spinaqit e shtash më i madhë do bje gjatë përgjimit, nuk do ketë vend, ka të bëhet përgjimi në një tigan dhe e vogël. Kemi shtuar gjithë spinaqin, atëherë ja shtojmë pak krep, unë dhe ja shtoj kështu një luft mesme. Krepën mund t'ja shtoni sipas dëshirës dhe do i shtoj pak biber dzi, pra melmeza do i hedhni sipas dëshirës. Dhe e përzi, gjeri sa kripat përhapët në përgjith masën. Vetëm se i kara volumi spinaqit, vërejhet mirë, dhe tash tigonin dhe largoj nga zjarë. Spinaqin e fërguar me qepët e hedhim mbi patatët, munduhemi që ta përhapim mirë. Shonë si përfaqe, tash me lupë dhe e përhapi mirë në për të gjithë si përfaqe. Kam përhapur spinaqin mbi si përfaqen e patatëve, pra kjo është një ndër mënyrat më të shishme të përgatitjes e spinaqit. Qovë se gatuani në këtë mënyrë, askush nuk do t'i thot jo tavës me spinaq, atëherë marim
trivis, pasi e përhapi masën e spinacit dhe patate. Dhe tek vezët, njëherë në fillim, do i rrahi vezët, kështu me një piron. Kemi rrahur mirë vezët me piron, ja shtojmë 250 gram një gojë, 250 gram në kosë. Përsëri, do e përzijem kështu. Ja shtojmë një pluhur për pjekje, dhe kosi dy lukë gjele me milt kolomojt. Një lukë të mesme ose më shumë do t'i hedhë një viget, vigeta zakonisht varet nga dëshira, dhe pak hudhër të bluar. Hudhërën zakonisht mund t'i ashtoni dhe hudhër të freskët, mirë po në qovë se nuk doni që të vërejet hudhëra gjatë konsumimit, atëher i shtoni të bluar dhe vetëm masën tash dhe përzi i mirë. Pasi kam përzier mirë masën me vez kos dhe me lmeza, atëherë shtoj mbi spinaqin, kështu shtoj nga pak, që ta përhapi mirë në përgjithësi përfaqe, munduhem të ambuloj gjithë spinaqin me masën, që përhapi me lugë apo me një piron, besoj se është mirë. Dhe në fund tavës ja shtojmë kashkavallin. Kashkavallin qofë se keni, shtoni, qofë se s'keni, nuk i shtoni. Varët gjithçka nga dëshira dhe nga mundësia. Për hapi kështu, në gjithësi për faqe. Dhe tava është gati për pjekje. E kam nxehë furrën mirë në 180 gradë dhe në atë temperaturë do e pjeki rreth 25 minuta. Tepsinjen e kam largu nga furra, ka një aromë jashtëzakonisht të mirë, e lojmë që të ftohet dhe është gati për konsumim. Tava është ftohur, është gati për konsumim, ta prejmë dhe një pjesë dhe ta shifni se si ka dalë. Vërtet, ka dalë shumë mirë, ta largojmë nga tepsinja, kur tëftuhet shumë letë largohet nga tepsinja, kurse e nxehtë, jo, nuk mund ta largoni pastërt. Ja dhe si ka dalë, tava me spinaq, besoj si u ka përgjyj mutra dashura mënyra se si e kam përgadit, me qovë se përgatitni në këtë mënyrë, ju bëft mirë dhe ju lutem të nashkruani në komend se si ju ka dalur, minë beqin nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.